lidhje me kandidatët për kryetar bashkie me emrat që janë përmendur nga Partia Demokratike. Jan Ardian Muka, Arçile Goria dhe Igli Cara. Cili mendoni që është më i përshtatshëm për drejtuar bashkinë e qytetit? Igli Cara. Pse mendoni për Iglin? Po nuk mendojmë kot, po është person që për mua ka më shumë besim. Është njëri që mendoj që e justifikon. Ardian Muka. Pse mendoni për Ardian Mukën? Ato e kam besim që bën atë punë. Një pyetje në lidhje me kandidaturat që ka përmendur Partia Demokratike për kandidatin për kryetar bashkie. Janë tre emra, Ardian Muka, Arçile Goreja dhe Igli Cara. Cili mendoni? Gjithë të shkëlqyer dhe Arçile Goreja shkëlqyer. Pse mendoni që duhet të jetë Arçileja në krye të drejtimit bashkisë së Durrësit? Ka bë për Durrësin. Po ju zonjë, çfarë mendimi keni? Po, edhe unë këtë mendim kam se Arçileja ka qenë kryetar bashkie, ka punuar mirë. Nga emrat që janë përmendur nga Partia Demokratike, Ardian Muka, Arçile Goreja apo Igli Cara? Igli Cara. Pse mendoni për Igli Cara? Po, pëlqen se njëri e këto. Mendoni që është kandidati më i përshtatshëm për drejtuar bashkinë e qytetit të Durrësit, Ardian Muka, Arçile Goreja apo Igli Cara? Goreja. Pse? Pse është as mirë këto? Pse sinjori? Për cilin emër jeni ju? Arçile Goreja. Pse mendoni Arçile Goreja? Po, ai është i përshtatshëm për mua. Më pëlqen.